në po shkon në mod shmenduria. Çbëri filani, çbëri fisteku. Inshallah po bjen filani. Duke u rry, duke pas mirë, duke o zotri nuk je zot. Leja zotit punë të veta. Ti duhet shpëtosh veten tënde, të lartësosh veten tënde, të edukosh veten tënde, të ngresh veten tënde, të perceptosh veten tënde, të logjikosh jetën tënde, të lartësohesh për veten tënde, të fitosh të mirat e kësaj bote, ta mësosh Kur'anin famlar, ndjekësh rrugën e pejgamberëve, të bosh vepra të mira, të ruash nga veprat e këqija, të kërkosh falje kur bosh vepra të këqija, të forcosh veten tënde, të studiosh, të komunikosh si njeri, të buzëqeshësh, të vishësh pastër, të vesh dorëran, të bësh palestër, të bësh gjitha të mirat, të jesh një njeri, ti ke punë shumë me veten tënde. Ku ke koti për të morë me tjerët? Ka humë, kur Zoti ka humë universitetin njërzorë, të gjenë keqë. Zotë, që farë kanë? Po, e ka një gjokë, ka se më thonë Kur'an. Po, e ti thotë me forcët e mija, po mirë. Zotë, e thotë, ku shëndjek libri ndim shpëton. Aty është shpëtimi i jonë dhe i gjithkujtë.